Nëse vuani nga reumatizma, ja si të lehtësoni problemin tuaj duke përdorur këto ushqime në këtë mënyrë. Reumatizma është një sëmundje që prek më shumë se 20% të popullatës globale. Për fat të keq, shkencëtarët nuk kanë zbuluar asnjë trajtim efikas ose medikament kundër kësaj sëmundje që prek kryesisht gjymtyrët. Sidoqoftë, disa studime të veçanta mbi këtë sëmundje të cilave u referohemi sipas L-Tips tregojnë se ushqimet e duhura të kombinuar me një aktivitet të rregullt fizik mund të reduktojnë ndjeshëm problemet të artritit dhe të reumatizmës, gjithmonë në konsultën e një eksperti. Por cilat janë hapat bazë që duhet të ndërmerrni kundër këtyre komplikacioneve? Rënja në peshë dhe aktiviteti i duhur fizik. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Janë dy prej hapave kryesor më domethënës që duhet të ndërmarrin njerëzit, të cilët do vuajnë gjithashtu nga probleme të ndryshme siç është edhe artriti. Rënja në peshë do të zbusë barrën e rëndë mbi gjymtyrë dhe do të ulë gjithashtu nivelin e ndryshëm të inflamacioneve që mund të përjetoni. Prandaj, nëse jeni një person që vuani nga artriti ose reumatizma, reduktoni peshën e tepër trupore, sidomos nëse jeni obez, dhe rregulloni aktivitetin tuaj fizik në mbikëqyrjen e një eksperti për të menaxhuar më mirë shqetësimet që shkaktojnë këto komplikacione. Aktiviteti i duhur fizik do t'i mbajë muskujt tuaj të fortë dhe ndihmon gjithashtu në lëvizjen më efikase të tyre. Yndyrnat e shëndetshme janë thelbësore për të shtuar vazhdimisht në dietën tuaj. Ngrënia e disa ushqimeve mund të përmirësojë simptomat dhe të zbusë gjithashtu edhe dhimbjet. Të dhëna shkencore tregojnë se ngrënia e salmonit dhe e sardeleve mund të jetë një ndihmë shumë e mirë në zbutjen e këtyre dhimbjeve dhe të lehtësojë gjithashtu edhe problemin e lëvizjeve. Këto peshë yndyror përmbajnë acide yndyrore omega 3, të cilat do të zvogëlojnë edhe sasinë e substancave inflamatore në trup. Megjithatë, ngrënia e peshqve nuk mjafton. Personat të cilët vuajnë nga artriti duhet të paksojnë gjithashtu edhe mishin e kuq dhe të konsumojnë më shumë vaj ulliri në vend të vajrave të tjerë. Kështu do të keni më shumë përfitime kundër problemeve tuaja inflamatore, të cilat duhet të mbahen në kontroll edhe përmes dietës së duhur ushqyese. Ulja e kolesterolit është çelësi kundër këtyre komplikacioneve. Sipas të dhënave, njerëzit të cilët do vuajnë nga artriti kanë nivele të larta të kolesterolit në gjak. Gjithashtu, tërshëra dhe ushqime të tjera të pasura me fibra do të ndihmojnë në uljen e niveleve të kolesterolit dhe do të përmirësojnë ndjeshëm sistemin tuaj imunitar dhe do të mbajnë larg edhe problemet të tij. Mënyra të tjera për të ulur kolesterolin janë gjithashtu ushtimi 30 gramara në ditë, gjithashtu edhe në kombinim me produkte të tjera ushqyese që do ju mbajnë të ngopur për një kohë të gjatë dhe do të evitoni marrjen e kolesterolit të tepërt. Antioksidantët janë shumë të rëndësishëm tek personat të cilët të vuajnë nga komplikacionet e artritit. Artriti shfaqet si pasojë e inflamacioneve në gjymtyrë dhe në inde, që shkaktohen kryesisht edhe nga substancat kimike të organizmit. Ekspertët thonë se njerëzit që vuajnë nga artriti duhet të konsumojnë më shumë vitaminën K në dietën e tyre. Ato gjenden te spinaqi, brokoli, gjithashtu edhe te lakrat e vogla. Ngrënia e më shumë ushqimeve të pasura siç janë ato me antioksidant, të cilët neutralizojnë këto substanca, mbrojnë gjymtyrët. Vitamina A dhe vitamina C janë gjithashtu shumë të fuqishme në kombinim edhe me vitaminën E, të cilat janë substanca që do të mbrojnë indet e organizmit tuaj dhe do të lehtësojnë gjithashtu edhe problemin e dhimbjeve të tyre. Vitamina A që gjendet te karrotat dhe patatet e ëmbla mund të jetë një zgjedhje shumë e mirë për dietën tuaj të përgjithshme. Ekspertët shtojnë gjithashtu se frutat e freskëta dhe perimet jeshile janë të pasur edhe me vitaminën C, shumë e rëndësishme kjo për përthithjen e elementeve ushqyes dhe lehtësimin e komplikacioneve të nyjeve tuaja. Një person që vuan nga këto shqetësime duhet të kombinojë dietën e tij të duhur gjithashtu edhe me regjimin më të mirë për lehtësimin e problemeve që shkakton reumatizma.
Reumatizma është dhimbje e kockave dhe sëmundjeve kronike e cila nuk ka shërim. Gjithçka që mund të bëni është menaxhimi i situatës suaj dhe gjithashtu lehtësimi që ato mund të shkaktojnë në komplikacione. Prandaj, mbajtja nën kontroll e dietës suaj dhe aktivitetet e duhura mund të ndihmojnë në menaxhimin e kësaj situate dhe gjithashtu lehtësimin e komplikacioneve të shëndetit të nyjeve. Në listën e ushqimeve dhe këshillave, mjekët specialistë të kësaj fushë tregojnë ushqimet që nuk duhet të mungojnë në dietën tuaj nëse vuani nga kjo sëmundje. Duke nisur me mëngjesin, mjekët tregojnë se mëngjesi i shëndetshëm është i pasur me drithra si tërshëra, arrorët dhe farat. Një regjim ushqimor i pasur me fibër mund të ketë ndikime pozitive kundër sëmundjeve të cilat prekin gjymtyrët dhe indet tuaja. Nëse jeni një person që prekeni nga këto shqetësime në mënyrë të erpashershme, atëherë tregoni më shumë vëmendje për çështjen tuaj dhe konsultohuni me mjekun tuaj specialist për çdo ndryshim të mundshëm që mund të vëreni në shëndet. Fibrat, tregojnë mjekët, mund të ndihmojnë gjithashtu metabolizmin dhe të përmirësojnë më mirë çështjen tuaj imunitare. Ndaj, nëse jeni një person që vuani nga këto komplikacione, sigurohuni të përzgjidhni dietën e duhur ushqyese, sidomos në rastin tuaj specifik. Në listën e ushqimeve të cilat e mbajnë diabetin nën kontroll, gjithashtu edhe problemet e reumatizmës, janë ato siç janë frutat, bishtajat, erëzat, barishtet dhe vajrat. Sa më natyral të jenë, aq më shumë përfitime do të kenë për shëndetin e nyjeve. Ekspertët tregojnë se gjithashtu në listën tuaj mund të shtoni produkte natyrale siç është veza e zier, e cila mund të jetë një ndihmë shumë specifike në rastin tuaj edhe në lehtësimin e komplikacioneve, citoi studimi. Njerëzit të cilët do vuajnë nga reumatizma duhet të kryejnë konsulta her pas here me mjekun specialist për të përzgjedhur produktet sa më natyrale dhe për të marrë aktivitetet e duhura fizike në jetën tuaj të përgjithshme. Ekspertët i kanë paraqitur përpjekjet e tyre për zbulimin e listës së ushqimeve dhe erëzave në zbutjen e dhimbjeve të shkaktuar nga reumatizma dhe artriti. Sipas tyre, frutat, perimet, drithrat janë natyralisht të afta të luftojnë inflamacionin më mirë dhe të mbajnë peshën e trupit nën kontroll. Pra, për çdo 500 gram të humbur, pesha e gjurit lehtësohet sikur të keni humbur 2 kg. Ushqimet që lehtësojnë artritin janë një ndihmë shumë e mirë pozitive që mund t'i jepni shëndetit tuaj të nyjeve. Ndonse nuk ka ushqime specifike që mund të përshkruhen si magjike kundër dhimbjeve, një regjim i balancuar ushqimor i kombinuar gjithashtu me aktivitetin e rregullt fizik të mbikëqyrur nga eksperti dhe menaxhimi i situatave tuaja mund të mbajë problemin nën kontroll dhe të lehtësojë inflamacionet. Pra, nëse vuani nga reumatizma, përpiquni të përzgjidhni produktet sa më natyrale në dietën tuaj në menaxhimin e këtyre komplikacioneve. Brokoli dhe lule lakra. Këto perime janë të dobishme në ngadalësimin e progresit të sëmundjes. Ato janë shumë ushqyese të pasura gjithashtu me vitamina dhe minerale, të cilat i bëjnë kyçet edhe të zbusin më shumë dhimbjet. Peshqit janë një tjetër produkt shumë i rëndësishëm i dietës suaj. Salmoni, peshku ton, trofta, skumbria janë të pasura me yndyrna të mira omega 3, të cilat do të luftojnë inflamacionin. Peshqit duhet të hahen të paktën 2 ose 3 herë në javë. Në të kundërt mund të merrni edhe suplementet yndyrore siç janë ato të omegës 3. Një tjetër produkt shumë i rëndësishëm për personat që vuajnë nga këto komplikacione është edhe hudhra. Hudhra, qepët dhe preshi përmbajnë përbërës të mirë të cilët luftojnë në një sër komplikacionesh, përfshirë këtu edhe problemet që shkakton artriti. Vitamina C është një tjetër produkt shumë i rëndësishëm që mund të shtohet fare lehtë në dietën tuaj. Antioksidantët e vitamina C ngadalësojnë avancimin e sëmundjes, thonë ekspertët. Studimet thonë se njerëzit që marrin suplemente të kësaj vitamine të rëndësishme janë 11% më pak të riskuar nga problemet të artritit dhe nga sëmundjet e ngjashme. Përveç suplementeve, vitamina C mund të merret edhe më shumë nga fruta dhe perimet e ndryshme. Ndaj, nëse jeni një person që vuani nga këto komplikacione, sigurohuni të përzgjidhni produktet e duhura natyrore në menaxhimin e simptomave tuaja. Vëmendje. Ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë.
të mos zhvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.